nisur ta jepat bëj politik pak propagandoj se kush po e do më shumë Trumpin, a janë shqiptar dhe a janë sërbet. Edhe koha une në për studio në Prishtin me pajtu me zotri Dogolli. Pse? Për çka? Jam tu pajtu me zotrin... Lajmim për me çka po pajtu është, hajde. Duke lexuar sot komentet edhe reagimet për fitoren e zotri Trump, rezulton që ai e ka kandidu vetin për me përmbush dëshirat e Rusis, Iranit, Koreës Veriore dhe Serbis. Nuk shkon ajo në drejtim. Çka kemi pas ne? Kështu për i referosh deklarata dhe raportime në Serbi që ajo... Çka kemi ne? Në Serbi ekziston, por bash ata sot që festojnë në atë mënyrë fitoren e zotit Trumpit, do të shihemi mas 12 muajsh. Ja ku janë këto. Tim Gjuda është shoku im tepër i afër, 2 ose 3 herë në vit të kohemi, kur ai vjen këto, ose diku jashtë të shtetit jonë. Por, një send është tepër serioze, ne në Kosovë edhe në Serbi, në Balkan tërë, e kemi para gjukimet. Gjotë mdo këtë zotri Dogolli e ka nisë me ato sëqarimet. Kush e ka përfitu në zgjedhjet në Amerikë? Miljarderat e Trumpit, kundër miljarderat e demokratëve. Asë gjë më tepër, por politika bazike në Amerikë nuk drohet. Nuk drohet. Kuptueshme. Është e nevojshme me kuptu që personat si Grenell nuk janë sërbët asë shqiptarët, nuk vjen apet në Kosovë. Shumë spekulot për Gerere. Për revanshizmin, me siguri jo. Nuk beson? Zyrtarët Amerikanë e kanë diçka tjetër, interesin e shtetit e vetë. Interesi e Amerikës është qka? Kryeministria jonë me kuptu që e ka përgjithësi para bashkësi evropiane edhe para administratës amerikane. Vetë menaxhim për sërb është një hap e arshëm. Me çfarë dinamik do të negociojmë edhe një herë, edhe një shtaf hire me kryeministrin ynë. Do të shihemi deri ku. Por ne e dim një send tepër serioze, që është mund do këtë ka një herë edhe shqetësojmë qytetarë tepër shumë. Edhe une një mesaje kam për opozitën në shtetin e Kosovës. Mos të gëzoni shumë. Se mos të gëzoni? Mos të gëzoni shumë. Se po të po gëzoni? Sepse Trumpi se ka apliku kandidaturën për me përmbush dëshirat e opozitës në shtetin e Kosovës. Asë dëshirat e pakicës serbe në vëriju e shtetit. Ajo është diçka që është normale, që ose dojmë një komunikat serioze. Po, nëse vjen Grenelli, a mendoj që do të ketë pasoja shembol për Kosovë, apo do të ketë pasoja më shumë për Serbi? Do të shihemi. Për shembol? Ai është tepër i informuar për gjendjen në Kosovë. Ai tash e ka një pozitën që Albin Kurti është një person në një shtetë në Balkan, cili nuk koordinon sa duhet, edhe cili ka njëherë jetu reagu në mënyrë një anshme, pa koordinim. Ne e kemi bisedu para emision me Zoja Pranvera, me ajo e kam kuptu që edhe në Gjermani e kemi një domino efekt tash, që shkon diçka, që jemi tu përgatit qeveria të vetë për diçka tjetër. Por ne nuk krahasohemi me Gjermani. Gjermania është partneri i pari, i dytë e Shtetet e Bashkuara. Ne jemi një fshat e vogël në Kina. 1,5 milion banorët nuk në vesin asgjë. E qartë, që të tonë, absolutisht, edhe spons. Një bisede shkurt me Zotri Kurti edhe jam i sigurt që asë një qytetarë në shtetin e Kosovës nuk ka asë një ersyje me koni shqetsuar. Në opinion publik në Serbi, Vučić apo e merë këtë, apo e plason këtë si fuqizim të ti në rafshin ndërkombëtar, apo jo? Edhe një pralla e Zotri Vučićit për me u bindë në shtetasit e vetë, që je kemi lobua, tje e kemi argju qindrat milionat, për në fund e kemi hongër diçka që është keqë për ne. Edhe ajo është, asë gjë më tepër, Vučić është një dramaturg.
Po. Edhe tash ai jetu hoq duart nga Kosova, edhe është në një situatë ku pa vetë menaxhimin, pa asociacionin pa serb, për serb, ai do të ketë një situatë tepër serioze. Edhe veç ai jetu prit atë momentin me u shpall fitoren e vet. Para në shtetasit e vet, qofse nuk bëhet asociacioni, ekziston edhe ajo mundësia, sepse amerikanët çdo moment e kanë shumë solucionet për paq në këtë rajon. A shkojmë deri të ndarje e Kosovës, a shkojmë deri diku ma larg, ne nuk e dim, por lufta nuk bëhet në Kosovë, as me Trump, me siguri, me Trump ekziston do prognozat. E do analistave ndërkombëtare tepër e besueshme që Trumpi për disa muaj do të insistoj për paq në Ukrainë. Okay. Nuk jam i sigurt. Mu më duket që ai ka thënë që më njëherë Deep State veç e ka ndru lojtarët e vet. E ka zavendësu demokratëve me zotrin Trump. Tani kjo është pak e rrezikshme, kjo është konspiracioniste. Unë jam analist. Po mirë, kjo është mendimi i personal. Jam të përfaqësu veç veten edhe familjen tem. Veten, as familjes edhe ata djemë të vajzat që janë moshtrin kanë drejt ta kenë mendimin të veçantë, absolutisht po. Rama po e nisë me ty, me që temën e kemi nisur për kë është më mirë dhe se si do të interpretohet dhe si do të ndikoj. Si është Trump në raport me shqiptarët?